Rikthehemi në studio me informacione të reja, do të shkojmë tani te kryesia e kuvendit. Ndjekim zotin Gazmend Bardhi. Opozitës, si një mesazh të qartë që qytetarët reagojnë ndaj padrejtësive dhe keqeverisjes së Edi Ramës. Uroj shumë që ajo pjesëmarrje dhe ai mesazh i transmetuar me aq qytetari nga qytetarët e Tiranës dhe mbar Shqipërisë të dëgjohet nga majoranca, duke ndalur me njëherë arrogancën, duke hequr dorë nga aktet shtypse ndaj qytetarëve dhe sigurisht duke reflektuar për punë në dobi të qytetarëve. Së dyti, dua padyshim bëj një koment sa i takon vendimit të gjykatës kushtetuese lidhur me marrëveshjen për emigrantët mes Shqipërisë dhe Italisë. Duke shprehur keqardhjen e thellë që gjykata kushtetuese nuk u ngrit në lartësinë e interesit publik, mbi të gjitha për të kërkuar një opinion të pavarur të gjykatës europiane për drejtat e njeriut, dua ta konsideroj këtë si një akt të tradhtisë kombëtare. Mbushja e Shqipërisë me emigrant duke rrezikuar sigurinë publike, por gjithashtu duke e përfshirë Shqipërinë në hartën e vendeve që cënon liritë dhe drejtat kushtetuese të qytetarëve, qofshin këta të huaj apo shqiptar, vendimi 5-4 i gjykatës kushtetuese ishte një goditje në raport me respektin apo garancitë që ky institucion do duhet të jap sa i takon respektimit të kushtetutës. E kam thënë edhe më parë, unë dënoj ndërhyrjen e kabinetit kryeministrit në antar të veçantë të gjykatës kushtetuese dhe shpreh keqardhjen për secilin prej tyre që nga antar që janë betuar mbi kushtetut për të respektuar kushtetutën, nga dita e dhënjes atij vendimi u shëndruan në Vali Bizhga në gjykatën kushtetuese. Së treti, dua padyshim të rikonfirmoj vendimin e sotëm të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të vijuar aksionin ton në parlament deri në përmbushjen e kërkesave legjitime të deputetëve të opozitës. Sa i takon spari ngritjes së komisioneve hetimore për të forcuar llogaridhënien dhe transparencën ndaj ekzekutivit dhe së dyti për të çuar përpara reformën zgjedhore përmes një komisioni që legjitimon opozitën dhe majorancën si pas pozicionëve që ata kanë brënda kuvëndit. Dhe së fundmi, duat shpre në emër të grupit parlamentar të PD-s, shqetësimin për një tentativ të majorancës në vijim edhe të informacioneve që janë bërë publike për ngritur një nën komision, të titulluar nën komisioni për auditim parlamentar, që synon të marë nën kontrol kontrolin e lartë të shtetit. Dua t'i bëj thirrje majorancës që të heqë dorë nga kjo tentativë e kontrolit ndaj çdo institucioni të pavarur kushtetues, pa dyshim që kontroli i lartë i shtetit monitorohet puna e tij dhe raporton në kuvend, po është e pa precedent që deputet kuvendit Shqipërisë përmes një nën komisioni të kontroluar sigurisht në shumicë nga majoranca të auditojnë çështje konkrete brënda kontrollit lartë shtetit apo të ndërhyjnë në punën e kontrollit të lartë shtetit. Unë e kuptoj që abuzimi me pushtetin që kryeministri Edi Rama dhe ministrat e tij bëjnë çdo ditë vjet në po themi nën monitorim dhe më pas edhe janë subjekt kallëzimesh penale nga ana e kontrollit lartë shtetit. Mirë po, institucionet kushtetuese do duhet përmbushin funksionet e tyre, dhe në këtë rast, kontrolli i lartë i shtetit me gjithë, po themi, pikpyetjet apo rezervat që mund kemi ne për punën e kontrollit lartë i shtetit, por do duhet lejohet të ushtroj misionin e tij kushtetues në pavarësi të plot. Zoti Bardhi, do e votoni amnistin për nesër? Cilën amnisti? Amnistia është kthyer pa dyshim në një akt tërsisht jo transparent, në një akt ku secili
në mënyrë të fshehtë dhe larg vëmendjes opinionit publik, shton dhe heq sipas interesit të tij. Dhe gjithashtu ju e dini tashmë që ne pre muaj që jemi në një aksion brenda kuvendit të Shqipërisë, të ky aksion do të vijoj. Në parim, e kam thënë dhe përsëris, amnistia është një akt humanizmi i deputetëve të kuvendit të Shqipërisë, pra i kuvendit të Shqipërisë, do duhet qëndroj larg shernajave, po themi majorancë, opozit, apo konfliktit vijushëm që politika shqiptare e ushqen mes majorancës dhe opozitës në kuvend, ka qenë gjithmonë një akt konsensual, mirë po nuk ka patur asnjë procedur të kësaj natyre, pra një procedur konsensuale mes grupeve parlamentare, që të kishte mundësi për dalë me një draft të përbashkët dhe sigurisht për t'i ofruar qytetarëve shqiptar, atyre që janë realisht në nevojë, votimin e amnistisë penale. Dhe në këtë temë dua të hedh poshtë me përbuzje edhe disa lajme sponsorizuara nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste dhe më pas të rimara nga disa media të caktuara me prodhime emisionesh të rreme mbi premisa të rreme, sikur koleg brenda grupi parlamentar të Partisë Demokratike kanë kërkuar shfuqizimin e nenit 5.2 që lidhet me vendimet e gjykatës kundër korrupsionit. Në fakt, e vërteta është që ky është një propozim i deputetit Plarent Ndreca, deputetit më të ri të Partisë Socialiste, i cili në fakt nuk do të ishte në kuvend, po do duhet ishte vetë subjekt i GKKO-s edhe SPAK-ut, por më shumë se sa kaq, atje është hequr dhe një dispozit që lidhet me subjektet deklaruese të pasurisë. Pra ka pasur një përjashtim ndaj këtyre subjekteve që është hequr dhe këtu e kam për ABC News-in të informohet, është hequr me propozim të Plarent Ndrecës. Unë e kuptoj që mediat caktuara duan të marrin në mbrojtje deputet korruptuar të majorancës, mirë po nuk është ky rasti, qoftë neni 5.2, qoftë përjashtimi për subjektet deklaruese të pasurisë, ka qenë propozim i këtij deputeti. Asnjë koleg brenda grupit parlamentar të PD-s, ku janë paraqitur dy amendamente, një nga zoti Xhaferaj që lidhej me protestuesit, edhe ai u keq interpretua sikur ishte bërë për një koleg brenda grupit ton parlamentar, me dashje dhe duke dezinformuar opinionin publik, dhe së fundmi me amendamentin e kolegut Bledion Nallbati që ka synuar respektimin e një parimi kushtetues që është barazia përpara ligjit mes meshkujve të dënuar dhe femrave të dënuara. Ky ka qenë qëllimi i amendamentit, nuk ka patur asnjë propozim tjetër. Asnjë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike nuk ka votuar ligjin e amnistisë dje në komisionin e ligjeve, që kështu prodhimi i lajmeve të rreme dhe më pas investimi me emisione tërësisht bazuar në premisa të rreme përbën dezinformim, cilin un kam për detyrë me gjithë respektin, me gjithë pa tjetër, po zoti Nallbati dhe gjithë populli opozitar, vetëm ABC News-i për fatë kesh nuk e pa, ishte dje në shesh në protest. Dhe ne nuk jemi në politik për t'i shërbyer propagandës së Partisë Socialiste për zhvendosur vëmendje. Sigurisht ne sot do t'ishim në komunikim me mediat, mirë po media ka për detyrë mbi gjitha në gjykimin tim, pa dashur t'jap leksione dhe duke respektuar punën tuaj, por duke qënë se dje është bërë emision pas emisioni bazuar në një lajmë të rremë, që atë lajmë ta verifikoj. Amendamenti i zotit Nallbati, ashtu si edhe amendamenti i kolegut Xhaferaj, janë publik. Dhe se cila media e përsëris nuk dua t'ja fleksione, por me efekt të transparencës dhe vërtetësis, për para se të përloj emisione mbi premisat gabuara dhe treme, që përsëritën për fatkeq her pas here, do duhet t'i verifikoj lajme që shpërndajen me SMS, që shpërndajen me SMS nga këta deputet të korruptuar që ma djeftojnë emision pasi kanë bërë propozimin që të mashtrojnë opinionin publik si kur atë propozim e ka bërë një kolegi tyre i opozitës. Është propozim për gjesit të tendrave korruptive në Ministrinë e Brendshme, deputet
kryeministrit të Partisë Socialiste, Plarent Ndreca. Dhe kur të ktheheni në redaksi, informojeni për këtë edhe mikun tim Sokol Balla. Në rast se do të pranoheshin dy amendamentet tuaja, do ta votoni projektin? Së pari, amendamentet janë depozituar nga deputetët si përmbushje emisionit, po do ta shpjegoj, si përmbushje emisionit të tyre në shërbim të qytetarëve. Pra deputeti është institucion individual kushtetues, pra askush nuk mund pengoj një deputet propozoj një amendament apo një projekt ligj të caktuar. Mirë po, nëse amendamenti dhe projekt ligji më pas merë mbështetjen e grupit parlamentar, ky është një vendim i grupit parlamentar Partisë Demokratike. Dy janë të vërteta dhe ju jeni dëshmitar për këtë. Asnjë deputet i grupit parlamentar Partisë Demokratike nuk ka votuar amnistin gjatë diskutimeve në Komisionin e Ligjeve dhe vendimi i grupit është që në parlament vijon aksioni dhe pa u përmbushur kërkesat kushtetuse të deputetëve të opozitës nuk do të ketë normalitet në kuvend. Sa ko nuk ka normalitet, nuk ka mundësi për një proces konsensual që është i nevojshëm në një rast të tillë, dhe sigurisht edhe për nëse ne tërhiqemi Daniela për hir të interesit publik, do duhet që të dëmtojmë në këtë rast interesin publik, sepse rezistenca jon në kuvend është eksaktësisht për të mbrojtur interesin publik, që të hetojmë korrupsionin, të bëjmë transparencë ndaj akteve abuzive të qeverisë dhe sigurisht të shërbejmë qytetarve duke ndaluar abuzime me fondet veçanërisht në kontratat koncesionare në shëndetësi. Zotin Bardhi, a keni ju indicje se me amnistinë e propozuar nga deputetet e Partisë Socialiste përfitojnë zyrtarë të lartë apo kryebashkiak të dënuar të Partisë Socialiste? Osman, unë jam deputet i kuvendit dhe sot deklaroj me përgjithësi, ne nuk e kemi versionin zyrtar, nuk është i publikuar as në faqen e kuvendit dhe as në portalin elektronik që deputetët përdorin, se kush është versioni final i amnistis. Pra këta ftojnë nesër deputetët të votojnë, ndërkohë që nuk dihet se kush është drafti final i amnistis. Dhe unë nuk dua të jap konkluzione bazuar në lajme apo po themi amendamente që apo ndryshime që janë bërë publike në media, sepse mund bie pre e të njëjtit manipulim siç ra media që unë përmenda pa dashur dhe njëherë përsëris të sulmoj asnjë media, por media juaj dje dezinformoj për të zhvendosur mesazhin nga protesta mallështore e qytetarëve në bulevard te një gënjeshtër e prolluar nga një deputet i korruptuar, siç është përgjesi i tenderave abuzive 350 euro, një kapele e punojësve të policisë, përgjegjës, sekretari ish sekretari përgjithshëm, sot deputet i Partisë Socialiste Plarent Ndreca. Dhe nëse burimi juaj është një korruptuar që propozon të amnistohen të korruptuarit dhe këtë faturë t'ia lejë deputetëve të ndershëm të grupit parlamentar Partisë Demokratike, ky pasaj është problemi juaj. Unë nuk e kam kritik ndaj medias, po e marë si një dezinformim që ju është bërë. Shpresoj shumë që të korrigjoheni në efekt të transparencës, pra të pasqyroni opinionit publik të vërtetën. Heqja e nenit 5.2 nga projekt ligji amnistis është propozim i deputetit Plarent Ndreca. Si do të vijë aksioni, zoti Bardhi, do të ketë përshkallëzim? Pa diskutim, ne do të vijojmë aksionin ton në parlament. Në momentin që do të ketë përshkallëzim, ju a kam thënë, ju do të jeni të parët që do të mësoni aksionin e opozitës apo përshkallëzimin e këtij aksioni në kuvend. Faleminderit. Ok, ndoqëm zotin Bardhi në këtë komunikim me gazetarët, ku bëri një vlerësim të asaj që ndodhi me protestën e opozitës, por